Drejtorisha për çështjet e Europës Jugore dhe Qendrore në Departamentin e Shtetit të SBA-s do të emërojë zëvendësnimën sekretare e Shtetit për Ballkanin Perëndimor. Ky zhvillim vjen në një moment të rëndësishëm për politikën amerikane në rajonin e Ballkanit Perëndimor, ku SBA vazhdon të luajë një rol kyç në protestat politike. Përfshir dialogun Kosovë-Serbi, stabilitetin e Bosnjë dhe Hercegovinës dhe luftën kundër korrupsionit në rajon. Hajland është një diplomate me përvojë të gjatë e cila ka shërbyer në disa nga misionet më të rëndësishme diplomatike të SBA-s në botë. Ajo ka qenë pjesë e stafit diplomatik amerikan në Bagdad, Kabul dhe Prishtinë, ku ka mbajtur pozitën e zëvendës ambasadores të SBA-s në Kosovë nga viti 2016 deri në 2019. Përvoja e saj në rajon dhe njohja dinamikave politike në Kosovë dhe më gjerë pritet të jenë faktor kyç në qasjen e SBA-s ndaj Ballkanit Perëndimor. Një aspekt veçanërisht i rëndësishëm i profilit të saj është angazhimi në luftën kundër korrupsionit, një problem madhor në shumë vende të Ballkanit Perëndimor. Po ashtu, fakti që ajo flet shqipe bën atë një figurë të njohur dhe të afërt për spektrin politik nga qytetarët në Kosovë dhe në rajon. Ky ndryshim në Departamentin e Shtetit vjen në një periudhë sfidash më të mëdha për Ballkanin Perëndimor, veçanërisht në raport me tensionin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë.